Kur flitet për pluralizmin, për shtetin, për ligjin, për të drejtën, do isha pak i kujdeshme ti thoja telenovel. Sot është marrë një vendim brutal kundra gjithë legjislacionit shqiptar. Në kundërshtim me kodin zgjellor, në kundërshtim me statutin e partive, në kundërshtim me ligjin për partit politike, të më thanë, jemi në një kryq shumë të rrezikshëm. Për vendin, sepse në loj është pluralizmi. Më të drejt, përfaqësues i ligjor, si jurist ai, po në shafë edhe një plan tjetër në planin politik, ai tha që Kasi ka marrë kompetencat e gjykatës, dhe ka vendosur edhe për diçka që vet Alibeja nuk e ka kërkuar. Edhe gjoja më thjesht në këtë moment, ju e dini që ndrimin edhe personal timin po të Partisë Demokratike të drejtuar nga Zoti Berisha në raport me vendimin e gjykatës, që ishte tërsisht, dhe më thanë, përtej realitetit, përtej çdo zhvillimi që ka ndodhur gjatë kësaj periudhe në skenën politike shqiptare, brenda Partisë Demokratike, duke pas parasysh kuvendin që ka bërë Partia Demokratike, duke pas parasysh referendumin, duke pas parasysh zgjedhjen një antar një votë të kryetarit zotit Sali Berisha. Por sikur asnjëra prej këtyre të mos kishte ndodhur, dhe sikur, domethënë, të mos ekzistonte hiç Partia Demokratike me zotin Berisha. Vetëm duke u nisur nga vendimi skandaloz i gjykatës para dy javëve dhe vendimi që ka marrë sot Kasi, e drejta e gjithë secilit të shtypës, ore cili është e vërtetë? Është qëndron e fuqi. Vendimi i gjykas për regjistrimin në regjistrin e partive politike apo vendimi i Kasit sot? Sepse njëri thot që kryetari është Lulzim Basha. Tjetri thot që kemi vendosur dhe urdhërojmë Celi Bashin që të regjistroj e ke leda Libeaj. Për kryetar nën kryetarin si kryetar i komanduar. Pyetja është. Në bazë të kodit zgjellor, kush ka të drejtë të regjistroj partinë politike bazuar në çfarë vërtetimi? Në vërtetimin që jep gjykata nga regjistri i partive politike. Pyetja tjetër që vjen, ore ju që caktoni se kush është kryetari. Po mirë, me çfarë baze? Me çfarë statuti? Mi ligjin për partinë politike jo, se është në thyrje. Mi kodin zgjellor jo, se është në thyrje. Mi çfarë baze? Mi një vendim të këshillit kombëtar të Partisë Demokratike, s'ka ndodhur kur, nuk është mbledh kur, nuk është vendosur kur, vetë statuti është shtyr, vetë ligji është shtyr, vetë kodi është shtyr, pra, dhe çfarë ka ndodhur në fakt? Pra, si sot, me të drejtë, thotë juristi, ka përcyer vendimin e gjykat, dhe më thanë, a i ka dhënë më shumë si i kanë kërku se pari. Alibeja nuk ja ka kërku atë që ja jepte Alibejaj. Së dyti, ka marrë kompetenca të gjykat, sepse gjykata ka marrë një vendim që s'jam fare dakord me të se shkret, jo realist, dhe ja ka marrë kompetenca të lëksaj, dhe ka marrë edhe kompetenca e legislativit, sepse a i ka ndryshu ligjin, a i nuk një ligjin, ka ndryshu ligjin, se kas, dhe ka vendosve. Këtë shkelje... Se kas ka bërë këtë, kjo është në pyetje tjetër, pas të e hyjëm në rafshin politik. Nga momenti që është marrë vendimi politik i gjykas, i gjithë sinxhiri pastaj është tërsisht i... Janë vendime politike? I quani vendime politike? Këto vendime? Jo, është politike, po është edhe më rëndë se sa këtë, sepse që të regjistrosh një grup të ri, është krejtë normale. Po të mos e kishin regjistru një grup politik, si që nuk kanë regjistru një qunë që del çdo ditë dhe kërkon që të regjistrohet, është e patolerueshme. Por që ti vjedhish emrin, të vjedhish vulen, të vjedhish edhe kompetencat, të bësh edhe legjislatorin, kjo është gjëja që në tre dekada nuk ka ndodhur asnjëherë. Dhe në planin politik, absolutisht, kjo është një përpjekje për të goditur rënd pluralizmin shqiptar, duke krijuar forca që i quajnë opozitare, përmes vjedhjes së vulave dhe të emrave të forcës reale. Okej, po i kërkoj ndihmë juristëve që kam në studio.